Përshëndetje miqtë dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti. Tashmë si çdo fundjavë ne bëjmë një rezume të asaj që është paraqitur si aktualitet politik, por edhe të ngjarjeve që kanë dominuar javën. Me mua në studio Ardian Elezi, mirë se vjen Ardian. Faleminderit nderuar për ftesën. Kënaqësi që të kam në këtë analizë, jo pak ngjarje kanë ndodhur gjatë javës, por ajo që kulmoi, le të themi dhe me të cilën ne nisim këtë hapësirë aktualiteti është rrëfimi i Arben Ahmetaj. Një rëfim i cili ndoshta hodhi pak dritë, por jo aq sa ne e prisnim, nuk foli për emra konkret, por foli që ndoshta nuk do të jetë gjallë. Tani, dha një mesazh që është kërcënuar, dha një mesazh për Ramën që unë do flas, nëse vazhdoni të më prekni ende, apo i shërbeu në një farë mënyre mbrojtës titullit. Deri diku po, le të themi. Shiko, dënë, asa e dëgjova intervistën, du të patë disa këndvështrime, dënë disa lezimit intervistës ti dhe interpretirë, se më shumë ti du të interpretu në fjellë intervistën në kontekst e ngjarjeve, qoftë aktualitetit, zhvillimeve, brenda përme, po dhe asa që ka ndodhë, qoftë më të, po dhe me historinë e shumë portfolio të inceneratorve, ku fokus i kryesor i gjithë intervistët pa ka shumë aty ishte. Ai foli dha disa indicie në mënyrë indirekte, jo direkte me prova e fakte, por duke lënë në kuptuar që ka këto prova dhe fakte dhe dokumentat të cilët... Ai tha për shumë inceneratorit të Ranës, nëse do të hapej kutia e Pandorës, aty njerëzit do të lahtarisëshin, por kaq. Ishte një lloj kërcënimi që i bëri Ahmetaj ndaj gjithë atyre të cilët janë pas këtij inceneratori, duke thënë madje e reja e saj është që kush janë pronarët faktik tashmë, sepse edhe me ristrukturimin e kompanisë cilës ishte e përfolur me inceneratorët, me ndryshimet e fundit ka ndryshuar dhe struktura e aksionerëve të saj, fjalë që opinioni publiku nuk i dinte, por ndërkohë që atë njërat që ishin thënë edhe nga pozita, fjalë medalet e tyre për gjatë kohëve, ishte kriju një opinion lidhe me historinë e inceneratorëve, por duke ditë se kush ishte Ahmetaj numri 2 i qeverisës, i cili, po themi, nivellit më të lartë të një qeverisje, dhe dha ato mesazhe të cilët një farë mënyrë edhe tronditën paksa politikën shqiptare, sepse sot kemi më shumë një reagim të aktorëve politikë të opozitës, dhe nga ana tjetër përballë pozita e ka neglizuar dhe e ka lënë sin hije këtë deklarata për duke mos i dhënë atë rëndësinë duhur, se deri tash nuk kemi pas reagim. Kanë zgjedhur të heshtin. Ka zgjedhur të heshtin për ta neutralizuar më së shumti si strategji komunikimi, por ndërkohë që ka tronditë paksa dhe politikën, duke dhënë një farë mënyrë edhe vërtetësinë e akuzave që janë bërë publike përmes daljeve të leadershipit politik të djathtës kryesisht qoftë asaj të Partisë Demokratike, grupi i themelit, po gjithë faktorëve të opozitarë si kundës fundi edhe zoti Meta ka dalë në dalje të tij. Do të kalojmë tek zoti Meta, po. Ju thatë shumë mirë. Arben Ahmeta kërcënoi. Kërcënoi kush mund të ndodhet pas këtyre, por u limitua në dhënien e emrave. Kjo për mirë arsye që mund t'i diskutojmë, por nuk vlen, sepse le të merremi pak me deklaratën. Kjo ishte intervista e tij e parë, sepse mund të ketë edhe intervista të tjera atij. Do të thonë derisa ai doli. Tani procesi Ahmetaj është drejt mbylljes, ndërkohë që Ahmetaj duket se patjetër që është bërë gati për të marrë azil. I shërben te kjo intervistë për të mbrojtur jetën e tij dhe të familjes tij? Unë nuk e di se ku është nga çfarë vendi ka dhënë, por fakti që janë ato që po thonë ju për azil edhe vendit të cilit e pret fjale në vlerësim për të dhënë një vendim lidhje me azilin, kuptohet, do të ketë dhënë informacion dhe dokumentacion, madje ai vetë pranoi që i ka dhënë edhe në strukturat përkatëse të shërbimeve inteligjente dhe qeverive partnere, qeverive partnere për të thënë që këtë informacion që e disponoi madje edhe duke qenë afër qeverisjes edhe dokumentacion mund të ketë përcjell, është bërë një orë, por kjo mendoj unë që nuk ka shumë risi sepse
këto janë bërë publike edhe nga opozita, janë bërë publike nga opozita në mënyrë të vazhdueshme, por e thënë me gojën e një qeveritar në nivelin kryetar të qeverisë. Kur flet opozita është një gjë sepse flet edhe politikisht, edhe, por zoti, kur flet zoti Ameta që ka qenë në krye të financave. Duke tani të duket normale që një ish zëvendës kryeministër, një herazi dhe ministër i financave, gjatë gjithë momentit që bën një deklaratë dhe flet për inceneratorët, thotë unë nuk kam vënë asnjë firmë këtu, unë nuk kam vënë asnjë firmë aty, por ai e njihte procedurën. Po e njihte shumë procedurën dhe zgjodhi të heshte. A e bën atë bashkëpunëtor? Po, patjetër se ka përgjegjësinë vet dhe këtu nuk asaj mohoi. Nuk e mohoj, në fakt, fakti që duke qenë dënë drejtuesi ministrisë tis, ku cilët të gjithë transakcionet ekonomiko-financiare lënë gjurmë dhe që akullën për mes të sarë dhe varsie, dënë strukturë e cila është varsie e ministrisë tis, që a i drejtonte, dhe është përgjesh për menaxhimin e financave publike dhe përdorimit efektiv të këtyre fondeve, a i ka pas mundësinë të njofë edhe për shkak të punës, ndërkohë që është fajsuar, apo dhanë deklarant që është fajsuar, për faktin që nuk është përfshirë në procedurat që lidhen me incineratorët asë një për e tyre, dhe alibia e ngritur, s'pa ku këshu e deklaruar, që dhëtë një kokë turku për të mbyllë, për gjivën jo, të pak. Jo, e tha Troçaj, dhe koka turku t'isha unë. A të bëri përshtypje vasaliteti, mënyra se si kryeministri Rama i trajton ministrat e ti. Dhe me thënë, gjitha të rëfim, ajo që ishte më e shëmtuar, ishte fakti që unë kisha dalë prej kohësh, unë nuk kisha më në pëlqimin e kryeministrit, miqtë mi më thonin, ministrat e tjerë më thonin që pse Arben, do me thonë, tani, ne e dim që politika brënda ka dhe hipokrizin, ka dhe servilizmin, por të mendosh që këta njerëz janë intelektual, që vinë nga, dikush nga bota akademike, dikush nga bota e biznesit, njerëz të mirë arsimuar, dhe që të përdore në këtë loj mënyre, po kjo është modeli i bërit një gjok, kjo është modeli i bërit politik në Shqipëri dhe duke qenë edhe me një trashëgimni të fort komuniste që edhe zoti Meta në ndaljet e tij publike e ka artikuluar këtë filozofik të qasje që trashëgimnia komuniste po, shumë e thekshme, shumë që daton që nga koha e Dushanit që gjithë kundërshtarët edhe mbrenda radhës i eliminonin politikisht apo në format e tjera edhe vazhdojnë edhe për fort zakonit për imesi. Se këta u dukën si një qetë që ta kemi mirë me kryeministri në çdo lloj aspekti. Do me thënë këta u dukën si një qetë e friksuar. Forca e leadershipit është ajë që pjesa që dënë të gjithë pjesa mi fjalë varse do tjetë në funksion të filozofisë që vërise cila më shirot më smirë në figurë në ati që është kryesore dhe po dole dhe historia politika ka treguar edhe brenda smajtës kush ka dalë nga rreshtja po kundër është bërë kundër kryeministit apo kryetarit të partisë kuptohet që ka pas një fat të caktuar politike janë raste ministrat caktuar në rrëfimin e tij nuk u kuptua se për te i shqiptarve kush është përfshirë në këtë afer edhe pse të paktën nga hetimet apo edhe nga denoncimet që ka bërë opozita, është folur edhe për qytetarë të huaj me shtetësi tjetër që s'kan lidhje me Shqipërinë, megjithatë kjo është një detyrë spak për ta hetuar dhe për ta çuar deri aty për të kuptuar se kush do t'i përpunonte, kush do t'i ndërtonte këto incinerator, por le të mbetemi tek politika. Një deklaratë që preku pak dhe armon në Mosgaboj, preku pak krimin e portit në Durrës. Shiko, reja saj që nuk e di dhe foli pak për familjarët e Ramës, a pat si kërcënim? Dëgjoj se unë do flas dhe për shumë gjëra që di. Po pra ta thashu që kjo është intervista e tij, po arçi mund të ketë të tjera, sepse ai duke qenë në një vend i cili aspiron për të qenë do të marrë azilin politik, përkundër informacionit, dokumentacionit që mund të ketë dhënë, edhe intervista e tij ka qenë kontrolluar dhe miratuar nga shteti përkatës apo nga strukturat të cilët e monitorim, po themi, sepse mund tjetë në kushtet edhe pendimit ti, apo kushtet e një personit të cilet mund të përdoret për dhanë informacion dhe qëfar duhet lider, se i ka dhanë një sinjal politikës shqiptare në tërsi, i ka dhanë sinjal në ku një farmënyre mesajet tjepin të koduara, do të që ti më godit e po unë, edhe vjen edhe rada e jote që po më godet,
për të ashtë ai që jashtë mbi ne, të cilët merë vendimet për shdo këtë. Po, përsa i përket faktit që përmendi Velia i Bashkinë e Tiranës, përmendi faktin që edhe raportin me Ministren Balluku, si e pe këtë pjesë? Po shiko, dana i tërgon edhe për luftën e branshme me në lojt, të cilët ku janë konfigurua dhe grupimet të rështuara ku dhe si, ku vetë është njëri marginalizuar dhe është bërë prej goditeve të mirë orkestruar ku politikisht, ku funksion të saj janë edhe këto goditet me mjetë juridike për mes strukturat zbatimit ligjit apo të që dhënës drejtësisë dhe këshu e pa ishte në rolin e ti viktime se ju deshtë mroshë, ju deshtë mroshë se s'kishte alternativ tjetë mroshë, por mroshë për mes edhe sulmit, mesajëve që tentuat për qilë duke adresu një indirekte dhe përgjësin edhe emrat të cilët edhe rastin incinatorit të Tiranës e tha që në kushet e restrukturimit të kompanisë dhe aksionerve dhe rezulton në pronari faktik të kusht jetët e cilët aje tha me emër dhe... Zoti Hoxha, ishte mbi emri personit. Një nga përbëndë aksioneret në përputhje me kuotat e drejtës pronësore në lidhe me shoqërinë, sepse aty janë tre aksioner, ku 20% tyre janë në, i fjallë nuk djetë... Në fakt se kemi dhe Bashën në monitor, edhe Basha ka reaguar në bazë deklaratave që ka bërë Ahmetaj. O, gjithë aktorët politik të opozitës, më shumë të i kanë reagu në, ko themi ndaj kësa interviste, por edhe kuptohet që i shfrytëzohen edhe për politikisht. Por kemi një reagim që ka bërë edhe Zoti Meta, do të ndalemi pak edhe tek Meta, por në disa këndvështrime. Ndjekim si fillim këtë material, ka reaguar pas deklaratave që ka bërë Ahmetaj dhe rikthehemi në studio për ta diskutuar. Pas intervistës dynet me partë e ish zëvëndës kryeministrit Arben Ahmetaj, kryi partisë e Lirisë Ilir Meta reaguin nga Korça, duke theksuar së është në traditën e partisë e Dushamu Goshës dhe Balkanit të hapur që armisht e brëndshëm të ishpalli duke i damë kosu në shërbim të dikuj tjetër, si pas si a ish kërcenuar me jetën dhe vendosit të arratisej. Se qëfar thot sot Zoti Ahmetaj, këto e të keni dëgjuar vetë ju, po për i qenatorët unë kam folur prej kosh. Për qenatorë, Partia Lirisë apo ish Lësia ka bërë kalzimet që për para, shumë kohë për para zgjedhjeve vitit 2021. Disa prej atyre që janë dënuar për këtë çështje, janë dënuar me ato pikërisht, me ato fakte, të cilat janë dhënë drejtësisht shumë për para zgjedhjeve vitit 2021. Sa i përket aksionit opozitar, Meta tha se ndodhë një situatë të vështirë për shkak të një projekti, për të asgjësua pluralizmi politik në Shqipëri. Drejtësia me regji është tashmë një realitet prekosh dhe është pasi diskutim një produkt i Rama Formës, që është tjetërsimi i drejtësis në reformë, i reformës drejtësi si pas kushtetutës, që u bë me 120 vota, për mes shkeljeve të saj. Imi rikthyer, ka folur edhe për reformën në drejtësi, për mënyrën se si pas ti po e përdor pra Rama Forma e cilëson, ka folur edhe pak për deklaratën që nuk është diçka e rrethot, sepse ne ishim në dënidhe e kemi bërë denoncimin, fakt... Është vërtet... Edhe në intervjisën e Ahmetaj u fol pak për dosjen, si dosja ishte në duart e Metës, ndërko aji e cilësoj një hetimi cili kishte, apo më te për një konstatim që ishte bërë që për para se kjo dosje të hetojnë në spak nga KLSH-ja, pra ishin par shkeljet. Normalisht, këtë dosje e bërë publike, në djenin time është potensu më shumë të në fillimet e veta nga partia LSI. Po, pa tjetër, Meta ishte i pari që i nëzori detajet dhe aferën. Po, që edhe nga struktura tjetë, për themit të auditimit, kontrolit branshën, qofta të të këleshës, apo të auditit branshën, apo strukturat të tjera, kanë pasë gjetet e tyre lidhë me këtë situatë, këtë qeshje dhe nuk ishte e re, dhe të që këta dështoj e Meta që u vërtetu dhe që të viku gjitha ato akuzat të ngritur nga LSI-ja po dhe faktor tjerë pasus të opozitarizmit të cilit të u konfirmuan edhe për mes numri 2 të qeverisis dhe kjo ishte po themi e reja që edhe në e lidhja të me dhe me trashgjimnin e
e partisë punës, partisë selise që nga koha Dushanit, që gjithë ato që dalin nga rreshtja po bëhen kundështar dhe që ngrihen alibi ndaj tyre që rreshtohen ndan me kundështar të tjerë politikë, goditen, goditen dhe ne tashmë në historinë politike tashmë janë të njohura shumë raste ku si si intimidon apo si si etiketon edhe kundështar që dalin Do dalesh edhe tek një detaj tjetër i intervistës zotit Ahmetaj për të kaluar më pas pastaj tek një çështje tjetër që po prap ka patur le të themi është diskutuar këtë javë në aktualitetin politik. Dumani përdoret nga Rama ka e ka cilësuar Ahmetaj dhe madje një tjetër le të themi frazë ti ishte që kush ka kaluar vetingun ka paguar. Shiko, këta nuk e kam dëgjuar në lidhje me këtë deklarata, por mendoj që SPAKU është një strukturë e cila për hir të vërtetës pavarësisht të sfidave në ushtrimin e detyrës dhe punës vet kanë gjallë një besim të opinioni publik dhe kjo parë në lidhje me rezultatet, pavarësisht këndvështrime të ndryshme që mund bëjnë aktorët e politikës, të cilët ngrenë akuzat ndërsjellta ndonjëherë tjetër ku këto akuzat ndërthurën edhe mes këtyre iniciativave apo vendimeve apo proceset që merren nga strukturat përkatëse të hetimit, ku në ushtrimin e këtyre kompetencave, kjo strukturë ka atë që ligji ka përcaktuar shumë qartë, që merret me gjithë veprimtarinë e këtyre ish funksionarëve apo që janë subjektet ligjit, dhe këtë një farë mënyre e ka konfirmuar përmes rezultateve, po kuptohet që ka të sfidat e veta dhe në brenda kontekstit ku ndodhen dhe ushtron këto funksione dhe këto kompetenca do të ketë edhe shigjetime dhe po besoj që është një strukturë e cila mbështetet nga faktori ndërkombëtar, latët tonë strategjik, si investimi më i madh i tyre për popullin shqiptar, për këtë realitet dhe si i tillë duke mos qenë ne të mësuar me një realitet ndryshe, që kjo anë bënë me mitet e pathush pa prekshmërisë politikës, kuptohet që do ketë edhe pjesën e vetë, po themi, të goditjeve dhe kjo strukturë, por... Ani, ju thoni që po goditit kjo strukturë dhe do ketë edhe goditje, edhe pse është një strukturë që ju thoni që, dhe jo, ju e thoni, por është dëshmuar që mbështetet nga aleatët, është një investimi bashkimit Europian, sepse por, nuk i dim edhe skenar që mund të luhen për po, mesaj, dhe to që duke po qenë themi, që bashkimi Europian dhe Shëbaja, po, që janë aleatët tonë strategjikë, si, kanë popullin shqiptar, ato kanë aleancë me popullin shqiptar, nuk kanë aleancë me leadershipin. Leadershipet shkojnë dhe vinë, ndërsa aleanca është permanente me popullin shqiptar. Ju thoni që kemi të bëjmë me një strukturë që është ngritur nga fuqitë e mëdha dhe sido që tjetë e ka kredibilitetin. Në tjetër, kemi një deklaratë që në fakt Ahmetaj nuk ka qenë një njerëz zakonshëm, ka qenë një njerëz i cili ka bashkëpunuar shumë gusht me Ramën. Le të themi ka pas çelësa po pra, të financës, ka qenë numri 2 qeverisë. Duke qenë afër, ai di shumë dhe pikërisht të dalet ti dikush mund të ndonë që është një përpjekje për të mbrojtur veten nga gjithçka ja. Dhe këtu është bërë retorika e tij ngjasi retorika e një opozitari. Retorika po pra, e Berishës është dumani për përdoret nga Rama. Ndërkohë që vetë politika në dy ato të ante saj, qoftë opozita që do ta shfrytëzojë këtë si moment për të thënë që konfirmon akuzat tona lidhje me këtë kauzë dhe çështje dhe duke menduar që intervista e dhënë një televizion opozitar të sekshëm. Jo vetëm aq, sepse ai ka dhënë intervistën në një vend i cili ka kërkuar azil politik pikë do nisur nga ajo që deklarua, por duke ditë edhe statusin e tij. A gjeti Berisha? Një pyetje. Shikot, konvergjensat mund të jenë tilla sa që në funksion të gjithë akuzat ngrita nga opozita përkojnë me qëndrimet apo me deklaratat reciproke, por zoti Berisha në dalit, po themi, etik, ka deklaruar që zoti Ahmetaj ka qenë nga kundështarët e tij, të cilët më shumë dje ka akuzuar, por në rastin konkret, Val Berisha edhe kur ka folur për inceneratorët ka thënë që Ahmetaj i vetmi faji i Ahmetaj është se e dinte procedurën. Dhe normalisht duhet të fliste, por e ka thënë Berisha këtë më herët. Kjo ishte atë që edhe vetë zoti Ahmetaj, po kushdo e... Faji i Ahmetaj ka... Përgjësia dhe për shkak mos veprimit, apo për shkak që ti e ndjeni diçka e të cilët mund të jetë e paligjshme, pa rregull. Po, dhe ke një funksion publik që duhet të referosh. Zoti Ahmetaj deklaroi që unë asnjë nga këto raste të koncesioneve nuk kam qenë dakord për Tiranën. Nuk kam qenë i përfshirë edhe në procedurë. Por i hodhi gozhdën Veliajt.
Do të thotë që e lidhim me atë që ta, duke dhe në shemboj që ai urdhëronte për sa i përket rastet subjekte të cilët nuk do të paguonin, për të thënë që kanë një, po themi, një pozicion të caktuar faktik të marrëdhënien e... Koka e Turkut në Bashkinë e Tiranës do të ndalet tek Taulan Tusha, i thoni ju, apo Velia e pret një hetim në SPAK? Kjo deklarat, po edhe tia që mund vinë, sepse varsisht, sepse kjo është një pozicion që jam mund të komandohet, guptime, mund të marrë një status pendita, varsisht nga situata si do shkojë, sepse ato që marrë vendime... Ju thonë, Ahmetaj, do marrë një status pendita. Po, shiko, fakti që i po bënë përpjekje për të marrë azilin, si shtonë, apo delë në media. Besoj se e dëgjuat në momentin e fundit që ta nëse do mbetem gjallë, nëse do jem gjallë, kam frik nga vdekja, po tha, por... Pra, nuk, besoj, nuk i është futur frika deri në palë skot, le të themi. Do të thotë që... Sepse zgjodhi të dalë, ndërkohë që... Po, zgjodhi të dalë... Nuk doli në një kohë kur trumbetohej me të madhe, por doli tani. Po, për dhanë mesajet mbrojtje, po edhe për të kërcënuar, në sensin e asaj që gjithçka që u di, do të thotë që ai e ka bërë, ka marrë kontakte me strukturat përkatëse si shtetë. Po, sa, dhe kam dhe takime me ambasador, sa. Unë jam i prirë për të besu që faktorin ndërkombëtar, ambasadat e këto, gjithë diçka din në Shqipëri, nuk ka se din edhe kanë ju mendoni se e din edhe pjesën e... Po, kanë edhe ato burimet e tyre të informacionet e to, por mund të jenë edhe kjo, që ka nevoj për dëshminë e vetë, ndërkohë që mund t'japin edhe sinjale për të dhënë ndryshime, për të bërë një rikonfigurim edhe të sistemit politik në Shqipëri, edhe klasës politike, edhe përdorën edhe këto momente për të thënë që të gjithë janë të kapur në sensin e asaj që qoftë nga dy anët politike dhe si e tillë ato duan të bëjnë ndryshimin përmes, po themi, edhe këtyre proceseve që ndërmarrin, sepse nuk ka se jashtë në dorën e edhe të vetë klasës politike gjithçka që lidhet me. Do kalojmë tani tek ana tjetër, kalojmë tek opozita, kalojmë tek raporti Meta Berisha, një aleat, le themi Meta tashmë është kthyer në një aleat historik të Berishës, një deklaratë e Metës. Ka pas një afeksion të spaku deklaruar nga zoti Meta. Me që cilë dashurinë. Edhe kur ishte në pozitë, kishte një debules të deklaruar. Patjetër, sepse Berisha në një farë mënyrë edhe mbrojti, le të themi, politikisht Metën, megjithatë mos i kalojmë kohërave të vjetra, por le të qëndrojmë tek thelbi. Por edhe pagoi edhe kostën e ndërzimit nga pushteti, kemi parasysh. Po në mandatin e dytë. Megjithatë duhet të thënë që Meta është një lojtar shumë i mirë, atë që e tham edhe përpara se të nisnim këtë transmetim. Karizmatik Meta. Ideja një kandidati të përbashkët për kryeministër, por jo Sali Berisha. Tani e sheh si një distancim nga Berisha sepse kemi edhe një Meta që në këto momente ndodhet në një hetim pra, në SPAK, të deklaruar nga Dumani, por edhe nga me një mos reagim, le të themi ose një reagim, unë hetim kam qenë gjithë jetën. Pra, e ka marrë me sportivitet në duke, le themi. Megjithatë, si e shihni? Shiko, kjo deklaratë... Po distancohet nga Berisha? Nuk mund ta them ashtu, sepse... I cili qëndron në dritare. Po, qëndron në dritare, në të se është i kufizum dhe i limitum për shkak të masës sigurisë, është ndërmarrë dhe bën opozitarizmin e tij me ato mundësi që i krijon për të marrë gjallë frymën e opozitarizmit dhe për të artikuluar për çështjet e aktualitetit politik dhe gjithë ato zhvillime të cilat janë dalë dhe i shfrytëzon më së miri, ndalen qoftë Berisha apo edhe pjesa tjetër e opozitës, por retorika është politika nuk duhet i shërbej thot liderit, por qytetarëve. Po, pra, do të thotë që dam për të maksimizuar vlerën e votës pa atë që i presin qytetarët për ndryshim përballë, po themi, kësaj situate politike ku tashmë është bërë një ofër edhe me rastet e fundit, duke ditë edhe pozicionin delikat që ka Berisha në pozicionin, po themi, ju tha nga dritarja, që është e pamundur për të ushtruar gjithë funksionet e tij politike si lider opozitës dhe për të rritë këtë maksimizu këtë vlerë të votës, po edhe e ju thoni për të marrë votën, ka qenë politike. Për t'i dhe një mesazh perëndimit që unë nuk jam pro Berishës kryeministër. Dhe vetë Berisha dhe e kanë statusin e Partisë Demokratike, grupi i themelimit që në rast se do të humbasë zgjedhjet, po themi, qendrore, me fjalë do të bëjë dorëheqje. Kjo është pak të dini, po themi, një parashikim statutor, si kundër ishte edhe rasti i zgjedhjeve lokale ku ricertifikuar përmes rikandidimit dhe rikonfirmimit.
dhe përballë kësaj situate bëhet një analizë, bën një analizë po themi. E shesi po sikur po distancohet apo do të maksimizoj votat? Jo, do të maksimizoj votat sepse unë besoj që mahën kontakte bilis faktorëve. Jo, po themi që nuk mahën kontakte, po themi publikisht, nuk po themi për te i perdes publike. Po publikisht Meta është politikan dhe si tillë i takon të japë mesazhe së natyrës, po kjo nuk tregon distancim, po tregon një maturi politike që do të jemi koshen dhe të ndërgjeshëm që politika i shërben qytetarve dhe interesat qytetarve dhe jo liderve, dhe jo lidere politikë, se liderët janë, po themi, provizorsh, kanë jetën e tyre biologjike dhe si tilë janë qytetarët ato që vuajnë pasojat e vendimarrjes politike në situatat historike. Pa. Dhe jemi përballë një realiteti ku populli opozitar është rreth 3 mandate, është në opozitë dhe rrezikon edhe të katërtin, sepse më tepër i avantazhuar është qeverisja për shkak të oportunitetit, për shkak të mundësive dhe për shkak të gjithçka që ka pozitë që ka më tepër shanse, pavarësisht problemeve që dalin, ndërkohë që opozita është e përçarë dhe dim realitetin opozitare. Atëherë, duke qëndruar te opozita, kemi një foto e cila flet sa 1000 fjalë. Bëhet fjalë për një foto ku janë në Amerikë bashk opozitar dhe pjesa tjetër e majorancës, ja ku jemi, Escobar i ka rreshtuar, më së miri. Ja ku e kemi Ardian. Po, për të thënë që nuk kemi bardhin, kemi Ditmir Bushatin, kemi për ta lidhë me Andri Majkon. Po, për ta lidhë që Shebaj Alati jon strategjik ka lënë popullin shqiptar dhe përfaqësuesit dhe ajo lider të caktuar politikës. Dhe aty jepen mesazhe, me fjalë të drejtë për drejta indirekte për përçasjen që ka Aleati jonë strategjik, Amerika për poplin tonë, për vendin tonë, si tjetë armia, dhe se askush nuk është Shqipërirë për të besuar që Amerika nuk e do të mirë në Shqipërirë. Madje ne shqyqyri jemi të bekuar nga Zoti që kemi alat Amerikën sot shtetin më të fortë botës, dhe cilit i dedikohemi gjithë ato rritje që jemi në fushën e sigurisë. Jo, le të flasim pak me politikën e brendshme se që kuptohet që është një apel, të gjithë trashtohen para Amerikës, kjo është e kuptueshme, po një përfaqësues të Bashës nuk e kemi. Po aty kanë shkuar cilësinë e përfaqësues të grupit parlamentar dhe varësisht si mund të jenë kanë qenë çështje protokollare, por kanalet e komunikimit janë të shumë fishta dhe mund të jenë për edhe nominale, po edhe mund të jenë edhe në grup për të thënë që këto mesazhe të drejtpërdrejtë që cilë jo përcjellim ju si përfaqësues të popullit shqiptar, opozit, duhet t'i keni vëmendje dhe mos të devioni për tyre. Pse ne i lidhim me prioritetet dhe qasjen tonë me popullin shqiptar dhe jo me kush është sot në qeverisë apo kush është sot në opozitë. Kjo është, po themi, ai mesazhi që përcillet edhe përmes fotove për të thënë që nuk majmë anën askujt, por kemi anën e së drejtës, anën e mbrojtjes së interesave tona strategjike, interesit tuaj kombëtar dhe kjo është, dhe ju mos devijoni, po themi, nga këto parime të cilët ne i kemi të shenjta. Do të kalojmë tani tek SPAK. Si po e shihni SPAK në këto momente? Kemi një hetim për Ilir Metën, kemi një hetim për Sali Berishën, në anën tjetër kemi një hetim për Beqaj, kemi inceneratorët pa diskutim, do me thënë qështjet më të nxehta flasim. Një loj ku duke ditë faktin që kjo strukturë është një strukturë pavarësisht farë deklarohet nga faktorët politikë, është një strukturë, po themi, që kanë gjallat besimin qytetarë, për faktin që pas saj është Shebaja, është Beja, që ne kemi edhe referencat tona kushtu shumë. A do të shojmë Erion Veliaj në SPAK si pas mendimit tuaj për inceneratorë dhe Edi Ramën për Megonikal? Ju përmendet me të drejt faktin që deklarata e Zotit Ameta hapi po themi kutinë e Pandorës dhe dhe disa mesaje për saj përket edhe politikës, ku kjo deklarat e ti apo intervjistë e ti e parë mund pasohat edhe me tjera në funksion të asaj që është mendua dhe nga Zoti Ametaj, dhe po themi edhe kjo strukturë ka proceduar për sa i përket indicieve të marra qoftë. Mendoni se do të jetë Veliaj për të dhënë të paktën një... Po fakti që po artikulohet apo po ngrihen akuza edhe për inceneratorin në fjalë, dhe madje Zoti Ameta e asocioj edhe me emrin Pronarit, po themi, këto janë disa indicje të cilet, po themi, indirekte, se jonë një drejt për drejt u than ato, për
për punën e kësaj strukture. Nuk e besojmë se s'pak po priste dëshmin Ahmetaj në fakt, absolutisht, kësaj strukturë nuk ka si... Për një dosje që ka që në vitin 2022 në Mosgaboj. Të cilët janë thënë edhe më parë, që ofë nga partia Zotit Meta, apo edhe nga opozita, si kundër janë bërë publike, apo gjysëm publike këto të njëra. Dhe rrisia e saj që tha Zotia Meta është që ndryshua dhe struktura e aksionerve të kompanisë incineratorëve, të cilët ku ato që ishin, po themi, themeluset apo të cilët janë në kërkim, tashmë nuk janë si ti, nuk janë, po themi, pronar dhe kjo kërkon edhe atë një vullnet për të shku deri në fund, po themi, për të shku deri në fund edhe vërtetësisht se atyre akuzave që lidhen me këto, por mendoj që struktura e drejtësisë do i bënte shërbimin më të mirë, po themi, dhe popullit shqiptar për sa i përket por dhe politikës ndoshta. Edhe politikës, edhe për ta ndërgjegjësuar atë që me qenë të kujdesshëm për sa i përket për ta pastruar Ardian, se ndërgjegjësimi është fazë që ka kaluar në Shqipëri. Do pa dhe strategjinë edhe alatëve tanë strategjik, çfarë ato kanë menduar se ta bëjnë këtë vendin ton lidhur dhe edhe për politikën. Se si duan ta orientojnë edhe në politikën e brendshme. Faktin që i thrasin në Amerikë të dy palët e saj, janë pikërisht për të dhënë edhe mesazhe drejt për drejta, po edhe nominale. Patjetër. Sepse ato marrin shënim për çdo gjë që bëjnë. Pa diskutim. Do të kalojmë tani çështja fundit, doja të përfshija pak te Kosova, sepse ka ndodhur një gjë që lidhet me dinarin, pra, është ndaluar në territorin e Kosovës, ka pasur reagim nga SBA-ja, duke cilësuar si një hap që nuk duhet të ishte ndërmarrë dhe duhet të kthehen mbrapsht. Sipas mendimit tuaj, kur ti guxoi me këtë, kërcënoi? Po, unë kam vlerësuar gjithmonë në politikën e... Duke ju referuar ligjit, është në rregull me kushtetutën e një vendi sovran. Duke qenë një vend sovran, ka dhe një politikë monetare ti sovranë që banka qendrore e Kosovës, të cilja është përgjegjëse për sa i përket politikës monetare dhe asaj që ndërmerrse nuk është atributi i qeverisë dhan për sa i përket aspektet monetare, sekundra të vendit jon, duke qenë se është një institucion qendror i pavarur dhe përgjegjës për këtë, por duke ditë efektet ekonomiko-financiare që prodhon po themi moneda, duke pasur edhe një çështje ndërmarrësisë ekonomike eksport-importi me vendin qik, ku është edhe konflikti, po themi, politik ende i pazgjidhur, gjithçka që vendimet që merren dhe që prodhojnë, po themi, kosto apo efekte ekonomiko-financiare, si që ishte rasit i taksës 100%, apo jo, apo të tjera bërria për target e tjetë, cila këto janë ndërmarë mënyrë të njanshme nga kriminalistat të Kosovës në vite. Dhe jashtë deshe e presionin dhe kontarë. Kjo marrëdhënia Kosovë-Serbi është bërë si të rishë mos e këput, që do të thotë që njerë një në target, pas ta ishe dinari, do të sunë në bajnë, edhe politika që banë, edhe politika që militarizohet Serbia, militarizohet Kosova, do me thënë, do të thotë që ndikimi faktorit serb në rajon, do të thotë që edhe vetë Kurti e teston në sistemin e marrëdhënieve në fund. Apo interesojnë votat, sepse është para. Edhe për, po, edhe për nacionalizmin e brendshëm, duke pas parasysh situatën pra zgjedhore apo të afrimit zgjedhjeve, synon që të maksimizojë edhe autoritetin, të rritë autoritetin e tij përpara elektoratit, duke thënë që unë po bëj të pamundur dhe maksimumin e asaj që kërkohet në lidhje me Kosovën, raportin e tij me Serbinë, ku vetë Serbia dhe ish kriministja serbe Brnabić ka thënë që këtë do të jetë më thjesht një situatë jo e mirë dhe e lehtë për Serbinë, marrëdhëniet e saj me Kosovën. Dhe duhet të rishikohet si vendim sepse SBA-ja e dha një sinjal që duhet të rishikohet. Shiko, do të parë edhe lidhur me aksionin politik apo kundërshtit që do bëjë qeverisja e Serbisë dhe mendoj që varësisht nga dinamikat që do ndodhin dhe do tjetë SBA-ja dhe BE-ja në sinkron me njëra tjetën përsa e përket qëndrimin gjithë. Si pas mendimit tuaj është kryuar një luft mediatike Kosovë-Serbi-Balkan, apo është real potenciali për të pasur konflikte dhe për të pasur luft në rajon? Shiko, kur ti përban përpjekit e veta, si edhe për dërgon një profil politikani edhe lideri, po themi, jashtë ndikimeve,
për të treguar dhe forcën e tij dhe ky është në drejtën e tij dhe kushtetutës ligjore për ta bërë një vendim tillë. Po. Por duke pas parasysh, po themi politikën e jashtme. Politikën e jashtme dhe fakti që është vendim Serbia, marse në vendet si Kosova. Po, dhe kërkohet po themi një konsensus për arritjen e marrëveshjes përfundimtare lidhje me Serbinë, nuk e di si sa do shërbejë një ndërmarrje një mase të tillë raport, sidomos duke pas parasysh edhe efektet ekonomiko-financiare. Edhe Vučić ka deklaruar që kjo është një shkelje të gjitha marrëveshjeve, pra nisim nga pika zero. Jo vetëm në një farë mënyre. Duke ditë që Kosova janë konsiderohet si shteti pavarën, pavarësisht se nuk njihet ndërkombëtarisht nga gjithë të shtetet anëtare të OKB-s, por Kurti ka të drejtën e tij ekskluzive dhe kushtetuese dhe ligjore për ta marrë një vendim tjetër për sa i përket pavarësisë për të hedhur benzinë zjarrit, sipas mendimit tuaj? Po nuk besoj që i ka marrë mënyrë kaq kështu individuale Kurti një masë të tillë, ashtu do të jetë konsultuar me shtetet apo me ato që ai më shumë ti këshillohet. Dhe teston situatën, dhe teston për të marrë përkundër asaj që do të jap. Sepse kjo do të vijë në moment që do të shkohet dhe të finalizimit dhe kësaj pavarësisë suverenitetit financiar dhe nënkupton kjo përdorimin e një monede unike si kundër ka çdo shtet. Dhe nuk do ishte mirë që një shtet po themi unilateral, siç është Kosova në konceptin e integritetit territorial, sa i të ketë disa monedha, si është monedha vendase, monedha euro, apo një monedhë tjetër konkurruese, të cilet nuk është ekuivalenti i matit vlerës në transakcionet ekonomiko-financiare që ndodhin, sepse aty euro është ajo të cilet më më shiron, po themi gjithë produktin e brendshëm dhe është matë si saj, dhe dinari nuk zën ai pesh në këto volumin tregtar. Më së shumti është një monedhë që përdoret në kufi, jo përfaqësuese. Po, dhe së fundmi, Ardian, është më tepër një luftë mediatike që mbështet një diplomaci caktuar për të thënë edhe orientimin e medjave, apo është ka gjasa që vërtet të jemi përpara një konflikti në Ballkan, që mund të prodhojë një luftë. Shiko, nuk besoj që do të ketë do të prodhojë ndonjë konflikt të gjatë. Kjo do të vijë në moment që maturohet si situata, do të shkojë det një zgjidhje, do të gjehet një modus vivendi për sa i përket zgjidhjes së këtij nga çdo sekondë të tjera, sepse gjithë procesi, po themi, i arritjes së zgjidhjes përfundimtare do të variojë dhe të shkojë përmes këtyre ciklave të krizave të vazhdueshme dhe permanente, dhe përmes përballimit këtyre sfida do të shkojë drejt finalizimit të saj dhe kjo nëse do të ka përcjellë dash kjo krizë sot, do të ketë një tjetër, sepse problemet janë kaq të shumta sa që nuk zgjidhen me një tren të lapsit. Po ato thjesht vetëm do ta testojnë veten, raportet e ndërsjellta me një tjetër. Pra ju thoni që nuk do të ketë një konflikt në nivelet e luftës. Nuk do të ketë, mund të ketë tensione, por gjithmonë situata do të jetë e ndezë dhe konfliktuale. Kshu i u intereson? Ba, absolutisht, jo vetëm dy shteteve, por është edhe pjesë e lojës madhe. Pjesë e lojës madhe, kemi parasysh edhe aktor, absolutisht është i aktorëve më të mëdhenj. Dan gjeopolitika rajonale e cilë dhe ajo globale të cilët interferojnë në interesat e aktorëve të cilët janë pasytyrë, qoftë Rusia, Kina, edhe Shqipëria nga ana tjetër, sikur edhe Bashkimi Evropian, dhe varësisht nga interesat dhe ato reciproke do të merret vendimi lidhur me këtë çështje, por edhe nëse do zgjidhet kjo çështje do të dalet në panë të tjera. Do të kemi të tjera. Nuk ka se do të kemi një zgjidhje definitive të problemit momental. Ardian, unë të falenderoj shumë, folëm pak për zhvillimet e javës, për politikën tonë këtu në Shqipëri, por e cekëm edhe Kosovën pasi është një realitet po shqiptar, sigurisht. Edhe një faktor edhe ajo është nemi edhe derivat e situatës ande, pa diskutim. Derivat, sepse këto zhvillime këtu lidhen edhe me të Kosovës rajonit, por edhe më gjerë. Edhe më gjerë. Kënaqësi që të kisha dhe të mirë presë, si gjithdo herë. Falenderoj për ftesën edhe unë jam i nderuar dhe... Kënaqësi. Faleminderit. Miq të dashur, këtë aktualiteti erdhi fundi, unë ju lë takimin e radhës nesër. Deri atëherë, miru takofshim.